Përshëndetje miq, sot do përgatis speca të ushi, speca me gjiz, të cilët janë shumë të shishëm dhe përgatiten lehtësisht. Janë të ushi shumë të mira për dimër dhe me një shije fantastike. Në fillim lajm specat, i pastrojmë nga brenda duke u hequr fora dhe specat i kemi gati. Në një anë hedhim qumshtin dhe pak kripë të trashë. E lem të marrë valë dhe më pas vendosim specat të zihen në qumësht për 5-6 minuta, derisa specat të zbuten pak. Më pas i heqim nga qumshti dhe i vendosim në një anë. I lem të ftohen. Për mbushje na duhet gjiza, i shtojmë dhe pak djathë të bardhë. Unë kam përdorur djathë feta. I hedhim dhe pak kripë dhe kremin pana. I përzi mirë dhe mbushja është gati. Për t'i ruitur, unë kam përdorur një kavanoz. Por ju mund të përdorni një anë tjetër, çfarë do lloji që të mbyllet hermetikisht. I mbushim të gjithë specat me gjizën. Dhe mbushja që na mbetet, i hedhim pak nga qumshti që kemi zier speca, që ta hollojmë pak mbushjen. Dhe më pas, në fund të kavanozit, hedhim pak mbushje të holluar dhe vendosim specat. Shtojmë prap mbushjen e kështu me rallë. Mbasi e kemi mbush kavanozin përsisht, e mbyllim me kapak dhe e lëmë të pushojnë për 5 ditë. Mbas 5 ditësh, specat i kemi gati. Kremi është trashur ashtu siç duhet dhe specat kanë marrë një shije fantastike. Specat me gjiz janë gati për t'u shërbyer. Mund t'i presim në këtë mënyrë ose t'i shërbeni ashtu siç janë. Ne na pëlqen shumë t'i shoqërojmë me bukë të thekur, por kjo turshi është shumë e mirë për të shoqëruar çdo lloj gatimi të ditës tuaj. Kjo pra ishte receta ime për sot. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer. Ju bof mirë nëse e provoni. Faleminderit.